Regjia mundësisht për shërbetin një viski, që ka mundësi. Meq ishin këta prima band. Promo band? Promo. Promo, e ku më ditë nesit e me zbëjë dhe ju. Prejgjerm. Jemi ju përshëndesim nga TV Syri, nga qyteti Gjakovës, nga studio TV Syrit. Edhe sonë të misa vjetë du t'jenë orkestra Promo Band, edhe dy këngëtarë të mrekullueshëm, që kanë zonin edhe fushk edhe t'omël, që zonës me gjitha që këngëtarë. Jënë këta, jeton Sërmeni dhe Ardian Kpuska. Djemi mbroma dhe mirë se erdhët. Mi mbroma, mirë se u gjetëm lalë. Janë shkatamur menja që të orkestrë, pa të pëlqenjë që bolle. Ha? Orkestra bolle që 9 vjetë është mirë. Mashallah, mashallah. A ki menë me ndrua ja? Falla lal, ja. Se ki ka pak bugjovit më me ndru në e sa. Ja, mërmi. Ata e në kohën muzikantë atë moshim i kanë. Ja, me të vërtet. Nese, Promo Band është në nëdheshen e maestrës. Shkëlqim Racit, e përshëndesim Qimin, është Bekim Cana, një muzikant më përvoj, është Toli i Lapçeves, me bateri. Bestori. Bestori unikut, po. I vules edhe përforcimin më i ri në Mercato Eri Racit. Një djol i mrekullueshëm, një djol i cili me të vërtet. Shumë i mirë. I jep shpirt çdo orkestës. Jeton qyshje më shnet më spori. Mashallah lele, kam shë. Mirë, po. Shumë mirë. Qim, i kishë pasion një unë i shokit vetë, kishë pasion qërma shtu ka bo berke, a ditë tonë këj berke, ka thonë pësa ka mi bajtë e shpina. Mirë. Miq, jetoni e ka kështu një, e ka vezvese, e ka të lusumë që të hojnë andajne, me folë shumë, për me kënu, ere i kjo bëlbëll, për me folë, jo bëlbëll. Edhe,
bisedën, folën, jetoni, jetoni, e shprej me kongë. Jeton, nuk për të punoj shumë, jërën, është një mënimi jemi edhe i shumë muzikë dërzve këtu në Gjakovë, e ki pas një paraqitje të mrekullueshme për vitri. Si në të vitu ka gjenë, si të robi, si një oksigen që i kur me Buxhovin. Sidomos, ju ka pëlqyer ajo sekvenca, ajo pika jote në të vitu ka gjenë, ku ki thirë edhe Zenin, edhe Zenelin, edhe Ajanitin, edhe aj, një për Gjakovës. Na thuj diçka, po mdoqe dhe që orkestra konë fenomenale, një djallë. Po, konë, është konë orkestra shumë i mirë, këngë moj, orkestra konë fenomenale. Mirë, ku ka pas, një mëndimi jemi nështë, me së tjem pak lokalist, po në qëtë vitëri, zakonisht edhe vitëve tri, viteve tjera, ku ka pas Gjakovar bëhet atmosferë? Është të vërtet, Lale. Na kem qëllu aty, edhe kje shkru. Po dhe, edhe po ta shërë, me të vërtet që e pika ke ma kulminante, ma që u dhez dhe shka dhe u disponum. Bilim, thë ke baba, shka bo ma lea që s'dole, po. E biti se t'u prit jak, dhe dhe e ka lërë dhe shë shimi tërë. Aaaa, ti s'je që shriti e bujli, se i trosh. Edhe të robi ke mirë, ma të njësën në mësafjet me hypen tavullin, të djallë. Këm kalu mirë ati po. Po, edhe në oksigen që e kënë që e mini sofer që e o kënë perfekt. Që ato, kënë me Buxhovin, po. Këllë ma dhe jo, me Buxhovin, me të kazu drejt. E po është Buxhovin që insistoj shumë, po. Edhe pi muzikant që është shumë i madhe dhe përshëndes, e mërë të bilim shumë keqë, kishë pas full me dikon e dikon dhe Jo që tash, edhe unë ku marrë iniciativë, i ku më thonë po gjavë se që tash e regulojmë punën, e ku më thire edhin i gjendin, falimdeje se për të vejnë ardhë, jeton për orë rapë, edhe i nishku. Leukonti. Edhe Leukonti, qashtë. Perfekt, u konë. Bravo, përshëndesim këtë iniciativë. Edhe kem qefë, vazhdoj kjo bashkëpunim mes kantorëve dhe muzikantëve. Ardian, mas fori të uroj ditë lindjen, djekë që po ditë lindjen, po. Falënderit shumë. Me 31 mars, a? 30 prill. 30 prill, po. Tash sot një muaj, Lan. Sot një muaj. Pse marbur, pse marbur? Dita punëtorëve. Po, pse marbur se la me lind për një maj. Këtë botë ata kishë festu ditë lindje. Ha, se programove në qysh. Ja kishim festu e ishin shumë grev. Dikun, na me kushtetu të ala festojmë, Kosova. Fest. Mirë, a banë manë a i lejnë shpja në spital? Me sa di në spital. Po, a? Me sa di në spital. Jeton ti a i le në shpia në spital? Ja, në spital edhe. Po, a? Unë për vetë ju më le në shpia, ku pata vetë në unën, tha, i le në shpia, tha, që ku i le ti, tha, s'ka pas ginekologa. O, Eri, një unë i kishë pas vetë një shok, ishë pasonë ku i le ti, a i le në shpia në spital, a i thot ju më le në shpi, po ku kishë pas po, një unë a shaka bo, e këshim pas shumë në spital. Deso, kantor të bo në gati, tja filloj, unë i përshëndes donatort, jënë këta home style në gosi, që përptohen të bimi, pizzerin Pronto Nosa, kozmetike Nansia, taksi qirin, furën Kosovaja, shqitorët Herta, butiku në Albera, Center Mallin dhe fshatin në Gjelbërt, sonte e këngëtarët jetoni me Ardionin do të performojnë ulur, se ku veta jetoni pse ulen, tha Lel, tha ma shumë dikong, tha ulen, tha son kom. Hajde shkojmë. We'll be right back.
shunia si rufe sme goditi mune ko nuk kam zhuse tju vefej sme kashetur mu vresho e nuk kam zhuse tju vefej sme kashetur mu vresho. Semra ime moj staron kure jaman, pa
se sa dhomo i plet se vi. E valahi, e i bilahi, se kam vice, se ar smaragi. E valahi, e i bilahi, se kam vice, se ar smaragi. Thank you.
shofë moj si përer. Morri pa gjume, pa i bërë gjyje, drana file mullume. Morri pa gjume, pa me bërë gjyje, drana file bushme. Oh,
të kenoj. Eja pra e dashur, zemra ti bashkojnë, amon, amon. Eja pra e dashur, zemra ti bashkojnë. Me cimpak se fije, me cimpak se fije jama. Se jam që diron nevoj, për shpije shoshpije, me da pon diron ne jama. Se jam që diron nevoj, edhe për dashije, fukarane dhe i basun, se fin do ta. Që mas po e të roj për një koordinim fantastik me jetonin. Ma që në modhët si sport, ku një ekip që i ka një të ndem të mirë, zakonisht i fiton lojen. Edhe... Bravo e lumët. Vesh të lexojmë do mesazhe, miq, mu për më shpëndohen mesazhet, herën vinë televizion, herën vinë në rrjetet sociale, herën shkollën dhe në radje. Që ato shkamuim, mi lezuë dhe mi përmen, pikryim, blejmë rëmenit të përshëndeti Lal për ju dhe për ustalart e Kongës Populore dhe grupin, Alban Zhubi të përshëndeti Lal dhe Tonit, Ardionit e Kreti Orkestrës, Jaronave, blejmë Hasit të Lal edhe Shqipni për të gjohet, blejmë mirë që ka një Shqipnia në të adi që qysh kultivohet edhe promovohet kën nga Shqipe. A ka mirë e mirë? I tonë, shkon që kënë një Gjermon emnin fortëzoshëm nga Gjerzel Kinheni, për të përshëndet. Natur Stein Majsjer. A të të emën kë? A ki në i shok? Ku më ditë? Po jo, po? Ku më ditë? Që më konë për parë. A për bërë muzikë dhe në Gjermona? Ja, ja, bek, dhe që tash ka bërë nërë partizan, tash u dollë nërë Gjermon të mështë. Po thot,
Jetoni një këngëtar mrekullueshëm edhe faleminderës gjermon. Përshëndetje zotin Loli, është Blerim Rushiti, edhe është një zonjë nga Gjakova, Martunën Tironë, që është fonë se emisioni dhe në përcet, thotë Mim Roma, ju përshëndes. Në këna që të lutë goja lalë, ju bovë zoti se këndokën super, por dhe orkesti të lupë që durët, falinderit lalë për këto emisioni me muzikë të bukur që në dhëroni që doja, bravo i lupë. Faleminderës fitore, edhe neve ju përshëndesim. Lalë pa Gjakova, s'ka muzikë të falja tonëve, lindi Nela nga Peja. Që lindi që e e qënë në Gjakovarë? Lindi e ka pasë të lindin, e rojmë të lindin dhe lindin. Omer, po. E pash një koment që kish pas shkru vlazim Bujovit, këto qërko, o vlazim, pa Dzenin, pa Edi Furrin, edhe pa Etonin, s'ka muzikë t'i thush ka dush. Saj, Bujovi ka lefdu do kanëtore me një emision, asi këti ka ardhë. O dhez, e pash bashkën bo një përstipje. Edhe sarë, kë me nej koment ose nej video që qëtë vetën të muzitën kërë i ki këngëtor Gjakovarë të këndu. Qarë të dështë? Po? Ja keni kesë këptu pak ato, aj nuk kanë, asë si ka lafdu kërkon ma te përse so... Ja, ja. Që u deshtë, po aj tash burë ka pozicionin tilë që duhet lalë të kuptonë. Si... Po mirë, na edhe imi pajtu, imi pajtu, kësha ka thonë Bujovi, imi pajtu. Absolutisht. Qatë emision, se masë në jo, masë emision. Mandej, Sadim Regja në përshëndetët, respekte, e për shkëlqimin, përshëndetit lalë për ty dhe kanëtorë dhe orkesën në mrekullueshëm në këna që të është në Enver Maqedonci, edhe disa komente këtu në telefon me Didoli, thotë të përshëndes ty lalë dhe të vësyrë dhe orkesën me kanëtorë të minjohër, Kenu Poshën e përshëndet, Basista Vilecin e përshëndesim edhe Letin e Vorfit, mirë u konë këtë nazike, sa boj që i shëshim të lendi e tërka herë. Fur. Edhe në përshëndet dhe bashkim Coka nga Vjena, mandej Dorian Radoni që thot që bërë kongën gurë me gurë, gurë me gurë e tonë shka bohët, doktor, gurë me gurë shka bohët, që ti... Kajoja Marlal, shka bohët. Ja, ma shka. Gurë me gurë... Ja, ja, keshje. Gurë me gurë, bohën gurëzit. Ja. Dupi hek. Gurë me gurë, eri, së dinas doktori, gurë me gurë, bohët dializa. Gurë i mishë. E tonë, a je i knaqen me punën e juj? Shumë lartë. Do më thonë komplet. Shumë i knaqen. Kini angazhvon e po? Shumë mirë, perfekt. Shumë mirë, ina. Prom ku ishit se pëndohet alo ishit lodhën? Prom, po, ina ku në darsëm, prom. Po? Ina ku në darsëm, ju ku në 500 vetë. Ku? Kënë darsëm në Alegria. Ku i në prizern? Në prizern, po, a? Po. Që shka lutë mirë? Mirë. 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 Bukur. Së pëtë vesë që shka lutë materialisht për kështu. Je, je, mirë, edhe është të dajë, mirë. Mirë artistike. Mirë, mirë, kajtë. A kënove në ikonë t'yrë që? A ta lëpën? Ja la shofer. Po, a? Ja me në kënë rëmë të që. A zëja se si kënë për zërënit. Po, a? Bësa dhe rëvecion. Rëvecion dhe kanë krykë putë repertoarin tonë. Ha qëmë? Qashtu, ti dojnë kënë shumë në. I kemë edukune, po. Jetonin e shumë e admirojnë edhe dojnë e shmojnë, normal që në marrin shumë shpesh, Rauveci. Në Rauvecin, përveç që kemë shumë me kongët me dhe repertuarë, kantorëve Gjakovarë, kemë shumë edhe me pjekra ki. Lidhje shkanë, që bestorë. A bestorë, ata din i kanë do qivije, i kanë ata, i pojnë do drejta, do finta. Bilim promë e doashmen, se të Rauvec dhe dualin në Prishtin. Po. E dorsë me në Prezeren. Po. E nuk që për pejesh. Ka thonë, jetën kur të vi, pra se mi fillu dosma, du me t'ja pra kijet që pasë me t'vit e dhe ka jënë, gjashtë të majtë dhe kërra kijet shpisë. Po. Ne ka pru krejtë orkjesë e s'kaj. Këtu e i kanë marë, ty t'ka dhim dhomi. I e metë pa i marë. Ami të bolë, shimit veç... E dënë. Një dopjo, so për dhomë. E dënë kra. Mirë,
Djem, jetoni e kom një propozim, me siguri e keni qatë kongë në portuar, masi që jemi në mujë në maj. Oshtë një kongë këtë zëmizinit, soj bukër mujë i majt. Mirë kohën me anisë dhe, kur ta betisim mes ne, po, po, vazhdojnë me t'juhet. Mas një s'ki me folë mu, mas e ka me folë qimi me doktorit. Po. E bujmi pauza. Po.
si o mojzan Smejke pregjene ta shuni Sugar she si kunon lule poi ar askër kuçi moj stiger ke thomoj zhan ni pedridini djal besha askër kuçi moj stiger ke thomoj zhan ni pedridini djal besha Patani lule bukur Than se do ta kem për her Kur patani lule bukur Than se do ta kem për her I ku vljudur, oj si vljudur Edhe smujta Asni herë se kame taku Tu i shetit, o te i tulli pusit Unë ke puta një drama file Drama file, s'pa i vinte era E lune du, grana qene, prane vera O pa mana ma Drama file, s'pa i vinte era E lune Plane vera O fa mana man Por ma bien Fa fa fena per para Beato a turci
za Hajde shkojmë o kurime felan za O zaman sama ku i barde O zaman aman aman O zaman sama ku i barde O fofama Jema mira njat mahale O fofama aman aman Jema
Ardian, djem. Faleminderit. Çaj Gjermuni, Dul Gjakovar. Dul Gjakovar. Koka i dasyles, po të dukoni tonin dashur djalit jam. Po, e përshëndes. Po. E thot përshëndetje Lal ty dhe tonin gjithë orkestrës Aknesit, nëse kish pas mundësi, me tonin tonin një kong grubetit për Dan Petrit, që është në kanat respekt rolit sana. Mandej, a Gjermoni pas ka lip kongën i vujtën jam. A që është punë të ngusht i kohë? Bukohet Gjermonimi pas punë të ngusht. O problem. Në përshëndet Nenat Zeka edhe e mandej Driton Cipi në përshëndet dhe të respekt Lal, Kaloni Bukur. Përshëndetit të gjithëve zemër i knovë gjithmonë. Besnik Thoqi është edhe zakonisht i lund jeni të mërkullushim kjo një zojnë nga përsheva në përshëndet, në dëgjën vërgjimisht, po, lindi thot, hajt shërbet, hajt. Mandej edhe përshëndet e lel, përshëndesim dhe mësafirt në studio, goja lumt, këtyre bëllbyllave të gjakohës njërit, të falendroj edhe ty si moderator që përna kryon këtë atmosfer të jarë zakon, shpen është Petrit Elia, faliminderës Petrit, mandej, më bukur se këtë grup s'ka kënduar kërkush këngët e Shqipnin smesme nga të gjithë grupet e Kosovës. Bravo, halal, ju qoft, është Fiqo Kordali. Po, edhe fitore, thot, goja e lumt. Një mesaj në enë nga Tirana është Lorenz Qëllaku, thot, familjarisht jem ka e ndygjoj, bravo djem, bravo të vëshyri, bravo Lal, bravo Gjakov. Na përshëndesim. Edhe diçka qim po, qëta shpibohemi pa uzve, shpeta jep një dhenë,
Zamoki me ansamblin e kongve vallave i ka thyr krejt rekordet të lajkave. A, meç e kemi, është hymni Gjakovës. Kjo është versioni tjetër, jo aj, ajo është originali, tradicionali që është bo. Që kini bo me ashtu bo. Në ansamblin, po kjo është kjo versioni tjetër, dhe mundun që e bojmë në përdasma. A ba to, bojmë po dhe kjo është njëni për versioneve, dhe mundun versioni tjetër. Se janë dy versione. Po, a? Po. Mirë, a duhet mi këndu o Zamak, a o Zambak? Në Gjakovë i kimi thonë Zamak. Këta me bë pak sasi në dohën si artificial. Zhia shkoj me marketing. Miq, jeni me të vështirin, edhe me mysafirët në studio, jeton Simeonin, Ardian Pushkën, orkestrën Promo Band me udhëheqjen e Qim Racit. Qimi Racit, ka herë për duhet edhe na Gjakova, kem do adetë të Tiranës, ku ta prezentojnë, ndikon, ose ku ta vesim, thojnë për shemëll, anëgje e toni e Simeonin, thojnë e tonë Simeonin, edhe udhëheqja artistike e Qimit Racit. Ma mirë mi thonë Qim, se sa shkel Qim. Hajë tonë, shvi thu ti? O, oh, këtu i kësha thonë të ndryshë, po s'pa mundë. Po, ha. Jam në televizion tash. Se a thirë që të qyshë atë njëri. Emën për këdërës, me sigurit. Fitim, veseli në përshëndet nga Gjeneva, Mëndej, kjo zonja nga Përsheva, Sinaveja, për thot Lall, jëmë qike Gjakovës, e kom bjemnin Pasha, dhe mundësisht kongen, vaj Gjakove jëmë, rani të i kom, rojtë Gjakove, dektën Përshev. Okej, okay, këqyrim, Sinavert, përshëndesim, respekt, faliminderës, e përshëndetin nga Gjermania në emër të shushqates Iliria, e përshëndesim jetoni dhe gjithë grupin e ti të mërkullushëm, respekt, Berat Kasniqi. Ne përshëndesim, bratin, po. Mandej në përshëndet edhe Edmond Vula, thot Lall përshëndetit të gjithë në studio, Lall Orkesën e dy këngëtarët jetonin edhe Ardianin. E kanë kërku që të kongën, Dorian Radoniqi, thot Lall më sërshoba si një tënë pa gurë me gurë bëhet kaloja. Mirë, Qim, janë nisim me një perl, një margaritor të këngëtarit edhe këngëtarit tonë, njohur të madhit Mazlumizini, atë karo me Gjomin me bashkëpunu. Po, Lall, fatë mirësisht, e kom pas fatin që nja 4 vite kom bashkëpunu i mkonë, kemi pas një farë grupi në atë ko, para luftës, pa, ja, men s'ka pas, po kemi bashkëpunu, ka qenë Bota Gjom, edhe bashkim Nushi, me siguri e në gjeni, kanktore, po. I dytë, ashtu, kemi qenë une, Beni Racit, Po. Lali Canës ka qenë, po. Edhe Indiri Astrid Gaja, po. Grup. Qëta kemi qenë, kemi punu 1-3-4 vjetë. Dhe sa, bo qa zëmbe që pleka, u tërheka tjere. Mirë, Gjomi, po shprejnë ashtu në gjakon tonin thjeshtë, Gjomi kalon një repertuar të kongve, do kongë këpunume. Ka, përmi 80 kongë do këtë, po. Përmi 80 kongë originale që i ka të vetat. Po, ka për shemëll, për herë të parë dashin fillova. Ka plot, ma të njofsh me to që i kënojme dhe që i dimë, është që kjo pora se kënun këto, ka dirat e erda. Po. Sa i bukur mu i majit, këtë sto që përmena, të spimoj ma të se ka shumë, për herë të parë dashin fillova. Plot tera, ka dzomi, ka plot kënë këtë mirë. Mirë, e më kështo legendat e Gjakovës atë këra me punu. Po, përveç Qumilit, përveç Qumilit vogël shakim rria. Po, është pak ma lërg. Po. Dzomet e poshtë, po. Pak ma i dardush? Jo, ma i dardush ju, me më të nismet. Ja. Jo, se a i dardush e kanë lënë 92, në pëllon jenë shu si grup, ata nuk kanë funksionu. E nuk kanë funksionu mu si grup. A unë jenë pak ma vonë, prej 93-4. Qim, e di që bashkëpunën, e kini bashkëpunit
të ngushtme drejtorin për kulturën e sport të komunës Gjakovës. Po, po, a, me s'keni bisedu në herë, apo me s'u ka shku me edhe në herë, mi ripërtri festivalet e Kongës që në majtë në Gjakovë. Po, Lal, edhe kemi pas iniciativë konkrete, po, me të regu drejten, me ish drejtoreshën e kulturës me Saran Dajsenin. Po. Kemi pas bisedu edhe kemi pas mundu me marrë iniciativë, po përshko që financiora dhe më dhonë, së është pak fështirë, me të rëgu drejten festivali i cili mundet murin gjallë, që është hazë me letra, me dokumenta, është festivali e Sad Bicurri, që o majtë vetëm njëherë, po, bis një edicion o majtë po, so ka qenë Astrid Harësia, Ministre i Kulturës, se po, kanë majtë në Gjakovë, vetëm njëherë edhe mua nuk është majtë. Edhe patëm bisedu me Sarandën, po për shkaqe financiare është pak telashe, dhe më thonë, duhet buxhet. Drejtoria Kulturës e Gjakovës nuk ka para me mbulu, kështu që duhet më shku në ministri. Tash ministria e ndofar procedurat cilat pak telashe. Do letra, do dokumenta, po, do telashe. Dën pare. A di pse se ku s'ka festivalet, s'ka as kong të reja, s'ka as hite? Që ty është krejt pojenta. Sko krim të raji, o pjela, sko krim të raji të mirë fillë, se kongë përka për ditë pësjesin, po krim të raji të mirë fillë, problem. Qim, edhe se si punturi cili muzikin e ka profesion, me siguri ki përsel koncertin e madhë të Edi Furrës, 25 vjetë me Edin, si ekspert, qëfar mendimi ki? Shama thonë, lal, një koncert ekstra, shumë i mirë, shumë i bukur, repertuar excellent, një orkestër madhështore me muzicienta. Skena perfekte, perfect. Publika perfekte. Gjithë sand ka qenë perfekta atë natë. Unë për veti kom qenë me Safir, edhe kom shihu me Tregu Drejten. Bukur ka qenë shumë. Repertuar i zgjedhën, Edi ka qenë nivel orkestra. Mos e mirë. Të përshëndesim edhe Edin për këtë eveniment. Jeton, sa vetë mund të ju muzikë? A kimi andër me bune në koncert recital për është mirë për karjerë tonë? Po, mërë, edhe më pasku me andër, bëdhe më folë me shkëllqimin, po ta shekëshyre me dhe manoj me mu ishëm i realizu. Edhe na. Mirë, pse jo? Po. Pse jo, me të vërtet ka qenë dishka më dështore, uroj që të gjithë kanëtort. Përdu, jo vretje, po përdu me bo, që me thonë... Si këshil? Apo këshil, update, përdu me bo. Kur t'jemi të recitali, mirë është në bas të parimeve që është funksionojnë edhe jashtë, o fjalla. Recitali është mirë me qenë me kong originale, kong të vetat. A, nga lëbubi vetat. Edhe atë ka pas kong të vetat. Krimderi vetat. Edhe ka shumë kong që i ka të vetat, që në originale. Po, nuk i ka këndu të gjithat. Unë e di pse, ma mërmenja pa për shështë, jo që ku mbi se du me to, dhe më dhëmë përshka që kanë zgjedh kong ma kështu, ma me pesh, ma me vlerë, ma sanë, dhe më dhëmë, jo që s'ka i kong me vlerë, po i ka bo selektim. Po mirë është një kanktorë, ku të mërë me vorat cital, me pas kong të veta originale. Që me pas shka me përfaqësu, po. A, nga repertori vetë. Po. Mirë është që ashtu me qenë. Jeton, ku pëhinjim të është ku pëdolim? Ku pëhinjim, ku pëdolim, e kina zgjedh, të është rrëndën e kemi, kongë Gjakovës, tu. Po. Jam le lullat me i tablet. Hajde! Blonde lu
Oh!
aman, aman, e O kuta që i një vajzve hatër Be aman, aman, e Bravo, djem, maestro Shqibi, me qëtë kongën, Karanfili, Liri, jeton e kishë krytë doshmen, si t'ja kini ishë Karanfili, qel me jo, ishë ku deka 700-800, edhe kishë krytë doshmen, edhe s'kishë pas nevojë, me qëtë kongë ishë krytë repertori. Ju përshëndet një kolege juj nga Zvicra Astriti Cokës, qim? Titi. Titi. E përshëndesim edhe na. Oshtë me Dimus Liu, thot, në knaqet edhe kanktor dhe orkestri plosësisht nivel. Saba Menke, thot, ju përshëndes Lallë dhe Misafiret, një mbrojme shumë e këndshme me ju, gëzuar, falimdhejë se bat. Këtë djali Dasyla e ka shku një civi tonë, ku ja keni ispe këtu, dhe ku ja keni ispe këtu. Ju në kotë, dhe domërë. E përshëndesim. E kuran leshi, thot ju ljumë të goja, fitoria, po ashtu nga kajo pa aplauz, driton grubi, mandej, e përshëndet e lel për Gjermanist, fole bëllbyllit, Albert Morina, e ton, Albert Morina, po, o, halal bre goja, të ljumë të buqë i hoqës. A, të bëjtë qoj gotë për mu dhe. Aha, mandej, kone kemi, Afrim Johat në përshëndet, Afrim Kika në përshëndet edhe për thot Lel Cone si pas ka bo mirë ujë Ernikit, sot e ku në Ernika. Rëzita i në mulloha me zonë peshqe, shka. Po, a. I ka rëzit birë atë Lel. Po, a. Ka jo dhe ka dy. Ja, nuk ka qene. Okej, birë është. A po të nesat për mesë, për më më janajqë. Ha? Roland Cone, të t'ju ljumë të tonë, si dhe përshëndes Lollin, po ashtu orkestrën, respekt Roland Cone nga Prishtina. Ju përshëndes nga zemë, mandej, turbo kozonin e tonin, bravo. Fitoja po ashtu në përshëndet, se bajati kurhoski, të të mimroma, përshëndetit të ndërru, e meni të mërkullushem, në knaqet, mbrojme shumë e bukur, me juve gjithmonë, se bajati nga Gjakova, edhe Adem Albona Babalia, të të ljumë goja, knoshit gjithmonë. Kalojmë, miq, Ardian Kpuska, për ndryshë është, me profesion është, a thua stomatologa, dentist, shkon Shqip. Stomatologa. Stomatologa. E kështu dhëm dreqës, apo dhëm thysën. Jo, jo. Nga shtanë terve popullor. Po, Ardian, ku e ardhe në grup, a e ke kyrë këtë në me shokve, a e ke kontrolu dhëmë. Disa dhe i kom pas pacienta. Po, a. Jo. Vetësimin pacienta me shkëlqimin, me shkëlqimin një emoti, domethënë kur kemi filluar muzikën, kemi filluar me shkëlqimin bash. Po, më mirë që situata dhomë që shkon. Kështu si po mirë, përgjësimi. Po shkupuna se kaktorët ju kanë thënë përgjësimi. Zakonisht fokusohet kamera në dhomën tuaj. Po. Pro me vet Alal. Po. I thash sa parë për Milu për Po. Mi bë bot dhomë. Ja bëi zbritje. Toli i tha duhet me të bëj ty pa parë. Po, mi bëjë reklam. Mi bëjë reklam. Po, në marë që këto në vazhdimisht. Edhe i desh dhëndë. O, doktor, shrujet që kjo punë e mërë... Po, apetë më lipishtaj. Nësi desh dhëndë. Mi desh e mi vesh. Po, me ku të kesh dikush pali dhe i desh dhëndë. Po, dhe. Ku të forë qërëzisht? Ku të forë qërëzisht i vesh. Mirë, po, tëra, asë që unë i s'ka dhëndë artificial që tunë. Qimi ishka nëjsh, për shemë. Qimi kishti mjeshtër. A, qimi. Ngoj. Po, që s'ka kënusët. O, doktor, ti
ku të punën në gojt pacientit, a kënon? Kora, së dhe shëknoj ma lalë. Po, dhe. Zakonisht punoj me muzikë, se pa muzikë së mundam e punu. Po. Një dentist a lalë, unë e kënoj, tha, qysh doktor, tha, po me shpionu i pjeska më atyna. Aja pas ka mirë, pas ka zetë. Po, jeton, ishku bashku joni me nxerë dhombin. Po. Edhe, ku ti në ordinanse, e merë dentistin në dorë dhe e njës me piskat e piskat shumë. Ku ti janë gjerë dhomin, i thotë, doktor, sa dule me të pagu? A i thotë, doktor, i thotë 30 euro. Që shmarë thotë, po në qmimorë është, a di në gjerë e dhomin të 10 euro? I thotë, doj, për ti marë ty 30 euro, se qatë shumë ki piskat që dy më shtërim ka një. Ka një. E mirë, Ardian, a shkon pushim vjetorti? Po. Po shkon, po. Edhe që t'i shpallë aty në derë të ordinansës që... Që shka shkru në gjitën pushim vjetorë. Po. Njoni, një kolegi ti, e kështë pas që të shpallën, pëthot, doktorin pushim nuk e nxjerë 10 ditë. Qysh pipon këtë pytje, ma qysh a shkon pushim, ej. A di shfar GDP e ko Ardiani, ma? Po, a. Në punë të shtetit, pika parë, në Bolland. Po. Pika 2 në ordinancë private. Po. Pika 3 me muzikë. Me muzikë. Po. Tash, kjo me shku në pushim. E 4. Po, kjo mi ble detin në punë. Veli pojnë mi punë. Po, mi punë gjako. Shpëzojmë rastin. Po. Pas ljohë dhe s'mode, duhet pak me pushu, kështu se javlenë. Po, a. A sezona është pak e kërë. A për ki punë. Mirë. Me bërëset që thuj. Që jetoni që e marën dhondë, më të vërtet dhynë, shijet ja, reklama, punë e jote dhynë. O shmi mi aloni dhëmë dukat që të ne. Po. A po thua, një trash dukat. Si përpore. Si përpore se i kanë marën. Jeton, është fundë e misionit. Po, përshkojmë blale edhe ja. Po, që to të shkatë shpirtit. Kënë që ne kanë dy pot, po edhe. Edhe. E dy të ikongi, nojmë edhe. Jo, moj Selvije. Se divino moi none, io non mi do.
kanë martue. Laje, laje, syme, si me ujtë e shafunit dhe. Laje, laje, syme, si me ujtë e shafunit. Që e film me kongën më i fillënza që më gjëzdis. Po. Thank you.
zemra lule për ty Ta qaj jetën me lume toni O sa forte me droke dhe zemra lule për ty Ta qaj jetën me lume toni
si kate. E cërë gjithëshin, rovëshin e hymnin, e di krise. Bravo, Djem. Doktor, një zhjoj për vetë për thotë, a bërë doktori dhonë të neltë, vimi nëreq me kesh dhonë të poshtë vërësie. Ha? Alorja për thëtë, drinkës me anërës dhëmët, që shpo doktore e 2 vjetë. Alorja, kur gjo drinkës, shpet bëty që i qkallja, që 5 vjetë i ka hek dhëmët, e qëta që ka një op lejen, mi maru dhëmët. Në përshëndesin dhe më lagesës të në ndëgju, edhe koka Sarajeves është për një shoktimin, o një gjakuar që ka i tu Sarajeve, ka linë Sarajeve, përkosisht, jënë Belgjik bashkë me Ramiz Brovinin edhe Kerë Gjakovar të nëngu emisionin. I përshëndesim, kretë. I tonë, shumë faleminderës, orkestra, Ardian, urejt të keni shëndetin edhe dhashëzoti drejt sukseseve, treja edhe punë, angazhime, sa ma shumë. Faleminderës, Guja Tlum Lal, edhe ti me sletherën e pak ma shpesh. Ha! Nëse të e qysh, hera po që jollë në radje. Po. Ha? Hera po është. Kjo thiri shpesh njerë në mujtë, pilo. Shapedokës studio, kushtet, shumë, stafi. Shumë mirë. Perfekt. Gjallësh, jem ka mundohem që këtë të vësyrin të fuqizohem, të bojem një televizion nacional, a? Qartë. Edhe sa shofim programet viti 3 edhe të festave tjera në për televizionet tjera, e bojim Gjakovë, so, e kalim. Edhe ku të bojt Gjakova priti, kret shikush mërin e ki këtu. Gjakova, të nërë, Gjakova ka bo të nërë. Po ta shë bojim këtu. Ta shë bojim stadion tonin e bojim. Do me shëqër. Po, e miq. Stafi faleminderës, e miq, unë ju përshëndes, faleminderës i patë e dojme në ndëgju, mirë pofshim dhe ndëgjofshim sonte një javë. Natën e mirë. Natën e mirë.